Pra ne këto raste që tani Alpin Dumani bashkë me dy prokurorët, dhe kjo është mund ta verifikoni nga procesverbalet e asaj mbledhje për fat keq ka qenë jo transparente. Kan ardhur për në kërkesën për rastin e Arben Ahmetaj, i vetmi deputet nga 10 antarët e Këshillit që ka patur vlerësim për punën e spakut, pra sa që ishte vlerësim, por ka patur dhe kritika sepse në gjykimin tim fati e ka dashur që unë përveç se të jem në politikan jam edhe jurist në profesion. Dhe në ka një rast ku Mirfilltazi është vepruar dhe do duhet t'i shëhetuar si një organizat kriminale, pra nuk mund të parcelizoheshin të treja çështjet, po do duhet të ishte një çështje e përbashkët dhe trajtohej si një organizat apo një grup i strukturuar, për të qenë korrekt me terminologjinë ligjore, një grup i strukturuar kriminal, është pikërisht afera e incineratorëve. Dhe këtë ja kam thënë në sy drejtuesit të prokurisë pa asnjë kompleks. Nuk kam asnjë kompleks. Ju i quani raste të shkëputura, pra ka ndodhur kjo, ka ndodhur kjo. Nuk i quani pjesë ose pasoj normale e një organi të varur nga politika. Këtu është dyshimi mes nesh. Ne themi që këto janë argumente që tregojnë edhe fakt, edhe arrestimi, edhe ajo masa arrestit, masa sigurisë për Berishën. Absolutisht është e palishme. Të gjitha këto janë pjesë vlerësimim. Janë pjesë. Nuk ju them ditë çështje sepse nuk e njoh. Nuk janë vendime të rastësishme. Është tërësisht shkelje kushtetuese dhe ligjore. Se janë shumë, se janë 7-8 raste. Të cilat janë shumë për të thënë që këto ndodhen, po spaku vazhdon të bëjë drejtësi, vazhdon të jetë pavarur. Ku tregon pavarësinë? Shikoj. Do të marrim ndonjë pavarësinë të ata që arreston për statistik, që Rama do tregoj Bashkimit Evropian të Shtetit Bashkuar, ja çfarë bën reforma drejtësi, është tjetër gjë. Rasti Belerit është një rast flagrant se si spaku ka marrë përsipër një gjë që nuk duhet ta merrte fare përsipër. Një çështje të mbyllur për procedurë që nga prokuroria e Vlorës. Pra të gjitha këto nuk janë rastësi. Të ishin 10 rastësi, që lojnë të gjitha kundër që janë nga pjesë politike spaku, nuk mund të qojnë rastësi. Unë nuk pretendoj që spaku është, po themi, institucioni që 100% të rasteve vepron me drejtësi apo respekton ligjin. Sikundër nuk do duhet. Sikundër po unë mund të listoj edhe disa raste që unë konsideroj suksese. Ato statistikat që kanë rrugën e rrugës. Zoti Bardhi, vetëm një pyetje është një çështje që ju e keni bërë vet. Keni besim që Rama do hetohet deri në fund për çështjen me Goni Gal? Me që është kallëzim që ju e keni bërë vet dhe keni informacion se deri ku kanë arritur? Po kam informacion, më është vendosur detyrimi, prandaj nuk kam folur, më është vendosur detyrimi për të mos dhën informacionin që ka marrë zyrtarisht nga prokuroria, t'jeni të sigurt që në përfundim të atij hetimi në rolin tim si kallëzues do t'i shkoj asaj çështje deri në fund, sepse spaku është vetëm njëra hallk e sistemit që merret me këtë çështje. Po për sa kohë është një çështje në hetim, unë nuk mund të them a priori që unë nuk kam besim, sepse nëse nuk do të kisha besim, nuk do të isha drejtuar spakut. Pra, unë nuk dua të jem kontradiktor në veprimet që unë bëj. Sa kohë unë e kam çuar këtë kallëzim në prokurinë posaçme, derisa ky hetim të përfundoj, kam detyrimin të pres përfundimin e hetimeve, të nxis zbatimin e ligjit dhe sigurisht të kem edhe besim. Nëse do të shkelet ligjit, do amnistohet Edi Rama. Po, nëse dënohet për shembull vetëm Agroneza dhe Dorian Duçka, dhe Edi Rama deli pa lagur, atë është drejtësi kjo. Ata mund të mos dënohen se nuk kanë përgjegjësi, apo kanë përgjegjësi periferike në raport me Edi Ramën në atë çështje. Në atë çështje është drejt për drejti i përfshirë Edi Rama. Jo vetëm në korruptimin e një zyrtarit huaj, duke rënuar në gjykimin tim edhe besimin të institucionet e Shteteve Bashkuara të Amerikës. FBI është nga institucionet më kredibël në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ka arritur një kryeministër i një vendi të vogël si Shqipëria të deportoj deri në korruptimin e një zyrtari të FBI-t. Dhe kjo rënon të amerikanët e Ramës. Kjo rënon, por mos më pyesni mua për amerikanët, unë nuk Jo, si e shikoni ju, për sa kohë që ky është një njerëz që ka korruptuar, një person ka është lart, si ka mundësi që nuk ka një qendrim? Qoftë ambasadës, nuk e di nëse nuk e di nëse ka apo nuk ka. Ajo është një çështje në hetim, ne do duhet presim hetimet, përgjegjësia penale e Edi Ramës është e provuar në atë rast, jo vetëm në korruptimin e me Gonigold,
por edhe të dhënja e favore në mënyrë palishme që është vërtetuar dhe nga gjykatat shqiptare dhe SPAK-u nuk mund t'i fshe dokumenta si i ka shkuar dosja, pra sa do të doj me shpëtu Edi Ramën, nuk i fshe do dokumentat, se janë aty dhe janë në dosje. Dhe t'jeni sigur për e përsëris, jam i vendosur që asaj çështje t'i shkoj deri në fund, sepse ka dhënë edhe favore palishme pas ndërhyrjes që McGonigal ka bërë për një kompani të caktuar në një tender të caktuar. Dhe kjo provohet nga akuza në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po përsëris ka një vendim të dy shkallëve të sistemit gjyqësor shqiptar që thon po, në atë rast është shkelur procedura dhe është dhënë kësaj kompanie në shkelje të ligjit. Por e përsëris, në parim, sa ko i drejtohem, kam detyrimin të nxis zbatën ligjit dhe të jap besim. Zoti Bardhi, vendimi final për McGonigal për çështën shqiptare në Amerikë jepet me 16 shkurt. Është pikërisht dita kur televizionin Zoti Drama Top Channel ka njoftuar se sekretari i shtetit e viziton Shqipërinë dhe takon në kryeministin Rama. Po di nësua, jo? Po nga ambasada? Nuk është përgjënistuar. Ambasada nuk e ka përgjënistuar, por ka thënë asë nuk e konfirmojmë, asë nuk e mohojmë. Kënë nuk është përgjënistrim. E mund të të parasysh sigurie, por vetëm përgjënistrim nuk është. Në këtë aspekt, së vizit zyrtare, pra. Në këtë aspekt, jo, vizit zyrtare është për desa vjen sekretari i shtetit, por në këtë aspekt, ditën që drejtësia amerikane dënon zyrtarin e saj të lartë, se një kryeministër i një vendi periferik i ka korruptuar segmentin më të rëndësishëm të ekzekutivit të saj, sekretari i shtetit vjen dhe takon këtë individ. A ju bën përshtypje kë ju personalisht kjo gjë? Së pari që ta komentoj, do duhet të jetë vërtetuar që kjo vizit do të ndodhë. Sa ko ambasada Shtetet Bashkuara të Amerikës asë nuk e ka konfirmuar, asë nuk e ka mohuar, unë nuk do të leja vetës të bëja një koment bi një lajmë që nuk është konfirmuar zyrtarisht. Së dyti, mund ketë 1001 arsye që nxisin vizitën e sekretarit Amerikan të shtetit në Shqipëri. Dhe sa ko Edi Rama është në pozicionin e kryeministra, i nuk respektohet nga institucionet ndërkombëtare për shqirtu dhe sekretarin e shtetit si Edi Rama, por për pozicionin që ai ka në respekt të popullit shqiptar dhe të shtetit shqiptar. Dhe në respekt që korruptoi ishtë drejtusin e FBI. Shikoj unë, çështja e korruptimit të përsëris është çështje e drejtësis dhe do duhet pra të çështje të bëhet drejtësi. E përsëris ka përgjegjësi penale të provuar në atë çështje. Sa do të përpiqet të kontrolloj SPAK-un, sa do përpiqet të fusë shkopin nën rrota për monitorime, për mbikëqyrje të SPAK-ut, dokumentat janë aty, faktet janë aty, dhe asë nuk fshihen, asë nuk mund t'i gris, apo t'i mohoj, cili do qofë ta i. Dhe sikur vetë ta hetoja të çështje Edi Rama. Ju ishit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me një grup kolegësh.